Ele shtëllier. A ti lindesh pa komente? Pa komente. Kjo është më e bukur. O Edea, pa komente, të lutem. Mushe Flori. Vet me që pas. Dua të shoh seks brenda shtëpisë Big Brotherit. Jo, jo, unë jo, ja. Sonse. Si do Casey, Casey do Chrisin, Chrisi do Luizin, Luizi do Karen. Mi do të kam mbaruar Tiara do famën. Jo, jo, jo. E zi pres mos ta shoh më. Oh, mamma, e o regta! Oh, mamma! Tani sa po nata ime u prish, dhe edhe unë... A ja sa shta si gjo? Ore ti, o plerë! Të duaj shumë o legen, po ti e legen se kupton. Sa da kam pështet ti... Po, unë që s'kam humor. Jo, ti s'ke humor, ti thjesht i ba memja. Ti e memja Big Brotherit. Kështu që se ti kujtosh se jam ba unë. Jo më shpirt. Je ti. Po unë isha shumë serioz aty kur thash Etoile, domethënë star nuk ta thash ti. Je ti memja Big Brotherit. Se kishe marak kthe Luiz, si do ja bësh kur dalim jashtë? Urdhër, jashtë ç'a bëhet? Po s'thash ndonjë gjë, thash Chris. Jo, Chris, s'thash ndonjë gjë. Fjalë Chris, më thon djej fjalë, më thon. Problemi është imazhi. Dhe ke thon, kur del që jashtë ke për ta pasur që i bë meme. Dhe clowni Big Brother i dole ti, s'dole unë. Ja, ku ke? Po që? Po që du bërë? Ha, që të themon? Me ato kostumin me shkëllqim. Gjithi e shoh vetën fiksi që shoh në pasur. O, Krisht, rëndësi ka që njerëzit kanë qeshë se unë isha duke kanë cmu, se s'ka lidhe clowni e clown. Njerëzit janë kënaqë. Sa të mëmemet janë super, po... Janë bukur, s'ka si... Po kaq, kaq meme, duke... Kaq, ato ishe vetën 5 sot. Po, aqë më 5, po dhe të ketë me qindra, më Krisht. Qindra. Qa ka me bërë? Mirë që përfundë. Aja ishte, mu kujtu aja e klapave, që i thash, kjarë ati do aja e linë klapa. Jo. Bam, shput. Pa klapa. Ko që të shumë? Aja, dhe me, këma ma shtë ti. Mirë, pa klapa. Eta jo me gënjeshtë është e bukur. Jo, ma mi vlaj botra. Jo, ajo më qeu, ajo pjesa që po shifi atë. Shpatin. Ishte vetë, edhe kënga jote. Iluzion. Iluzion, është nga vetë kjo.
Eda jo, Summer, e trupi... Jo, me bukur nga të gjitha ishte jeta ime po shkon për dreq. Edhe unë, mushe Flori, hajde! Edhe Arbana me shaku në studio, që kërteni, mushe Flori. Ato këngën më avin të vlajnë makinë, pare se të jaktu. I frin makinë, së është të do të bëjnë një këngë. I hate myself. Volumin maksimum, fillon të këngë, mushe Flori, hajde! Jona e pas ka kështu këtë. E ka standarte, Pandora. Kush është Pandora? Zinxhir, që është Jona? Zinxhir. Ata e kam parë, ku kam qenë jashtë. Pas fillimit i kisha parë, po këtë fund. Onë sa, po hupa i bast. Qa bast? Hupa i bast. Po, asa. A, po. Pse? E hupa.